Një revistë franceze e qershorit të vitit 1810 boton dy gravura shqiptare shoqëruar me shkrim të rrallë. Është interesante se si na shqiptohet në të kohë e kanë fjalën për anën fizike. Shqiptarët janë një nga racat më të bukura, ndoshta më e bukura në gjithë Turqinë. Ata janë më të afërt me grekët sesa me slavët dhe të kujtojnë tipet më të bukura të malësorëve zvicerane, për nga fytyra ovale, hunda e gjatë e holë trupi, më tepër hollak dhe i shëndosh dhe forma elegante. Shqiptari ka cilësit fizike të zvicerane dhe tirolese, njësoj si ata është një këmësori guximshëm, që unë gjithet maleve, por se dit me pushtë në bisupe, por në ndushim për tyre e ka një gjallëri e gaz për jugorës, që i shtonë për të sinë e ti tja sa konshme e cilja bje në syme njerë. Ashtu si grekët shqiptare të allohet si njerës që e marin jetën me gëzim, ashtu si u vjenë, krenaria komtarë shfaqet në shto fjallë të tyre, tek gjeset, marit tek ece, tyre e letë e herë teatrale.